Me tingujt muzikor të arjeve kryesore, regjizori i njohur Nikolin Gurakuqi rikthehet në shtëpinë e tij të dytë, në opera. Është pak të thuash që është kënaqësi të rikthehesh, është emocionuese. Këtë skenë dhe mjedisin për qark e ka prekur e thithur herët, që në moshën 5 vjeçare. Fëmijë i një regjizori që punonte në opera, edhe një nënë që punonte ishte këngëtare në ansambël, dhe ata s'kishin ku t'i lënin fëmijët, i merrnin me veten punë. Kështu që unë u rrita në oborrin e Institutit të Vjetër të Arteve, atje ishte opera, u rrita duke luajt me vajzën e Maria Krajës, me djalin e X-it, Y-it, po një pjesë të kohës e kalonim edhe duke parë provat. Rrugtimi i tij 45 vjeçar vjen i përshkruar në librin Nikolin Gurakuqi, mjeshtri i risive të teatrit muzikor shqiptar, në autorsinë e kritikës së artit Floriana Paskalit, e cila nënvizon kontributin e familjes Gurakuqi në këtë art. Emri Gurakuqi në operën shqiptare është një shtyllë kryesore, sepse gjithë familja Gurakuqi, i ati Luigi dhe pastaj Nikolini, kanë dominuar komplet skenën e teatrit operës. Kështu që kanë një krimtari shumë të madhe, të larmishme, dhe ai është i vetmi që mund të realizoj një libër me këto lloj përmasash. Emocioni më domethënës jetuar në karrierën e tij është ai vitit 1990, ku i duhet të përsëris suksesi në teatrit. Emocioni shumë kuptim plot është pa diskutim kur vura për herë të parë operan që kishte vend dhe i madh për herë të parë, që është Peshkatar të Perëve. Veçantia e regjizorit, i cili ka realizuar plot 78 tituj, qëndronte simbolika, detaj të cilin po e zhvillon tek opera Kavaleria Rustikana, e cila pritet të shohë dritën e skenës së shpejti. Rikthimi u bë sigurisht fal drejtores aktuale, zonjës Vështina, e cila më ftoi për të vënë në skenë operën Kavaleria Rustikana. Vepra është konceptuar sigurisht me një mënyrë tekuilibruar, as tradicionale pas ekstremiste moderne, nuk ka kavaleri pa pashk. Dhe sigurisht që gjitha personazhe kontrovers, të cilët pohojnë dhe mohojnë veten e vet brenda një situate shumë të shkurtër, nuk as dita e Pashkës, as pushteti i hyjit, këta nuk i bën dot zap kur ata kanë mëri, kur ata kanë xhelozi, kur ata kanë hakmarrje, ata ngrihen mbi Zotin. Mjeshtri i artit elitar, gjatë karrierës së tij artistike, i ka dhënë jetë veprave kryesore operistike botërore, Palën Mënjan, edhe veprat shqip, por si kompozitor të zemrës, rëndit Verdin, Puccinin e Mozartin. Verdi dhe Puccini unë i kam vënë pothuajse të gjithë spektrin e veprave më të mëdha të tyre, por me Mozartin kam ndier kënaqësi të jashtëzakonshme kur kam vënë për herë të parë Così fan tutte. Pastaj kam vënë me studentët në Universitetin e Arteve, kam vënë flautin magjik dhe pastaj flautin magjik e vura edhe në operë. Ndërkohë që vitet e fundit, një vend të veçantë në krimtarinë e Gurakuqit, zë dhe poezia, veprën e parë i ka dedikuar të birit, i cili nuk jeton më, Marsidit, libër të cilin e ka cilësuar si një britëm shpirti. I kodi të shifrimit të botës, i kodi shtegu drejtjeve, ku e ke, pse ma fshe kodi, pse më bëm për vete, flutrimin e kohës re, drejtjeve! Vargjeve të caktuara, jep zë, edhe në këtë promovim. Në prezentimin e librit, dedikuar mjeshtrit të operas, nuk munguan krahas familjes dhe miqtë artist, personalitete me të cilët ka bashkëpunuar në jetësimin e veprave skenike. Përmbyllja nuk mund të ishte ndryshe, përveç se me një brindisi të Verdit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.